Më mëngjesi sot në 8 qeshor 2024 për Haxhihotin Komandan Leshin, unë e mrina këtu në rrugohë Hosit, ura në të punu urën me nëreq, lumi i bukur e i gjerë, që kjo, janë të punue që mjerë kanë bo që e kanë maru urën, une satorin e Haxhihotit Komandan Leshit të rrugu Hosit, dhe zona që sot arrita të, për Haxhien, për familjen, lavdi për jetë të mëtë Haxhihotit Komandan Leshit, lavdi gjithë dhe shmorve, ku dhe që janë që kanë dhonë jetën për njëri. Gjafer Shola është dhe shmori kombit, Gjafer Shola tri luftat, Gjafer Shola është dhe shmorë. Ata që vorrejnë, ata që bolin, ata që hojnë, kanë me hongër. Dhe ta dim Gjafer Shola Harun Aliu, ka e sinoni, ketë janë dhe shmorë, lavdi për jetë e matë. Deres. Au, e zonësha, da e mbeqë. Opa, që sa mjen, shuret zoti e ka bon. E u rruguve Hosit, mirë se gjeta. Mirë se gjeta më i rruguve. Ka 500 mjel këtu. Po. Ka 500 mjerë. E, mërë, Gjafer Shola erdha o 500, oj drita jonë, oj lullja jonë e kombit, ti për kombë kërohe, oj lullja kombit, s'kina melonën, kush me prejkë, lavdi për jetë e matë Gjafer Shola, lavdi drita jonë, për e njës për bletë, për e njës kush të palë.